Ishte një vit I mirë, me ulljet dhe ngritjet e veta. Realizova disa ëndra që I kisha prej kohësh në sirtar, që gati mendova që duheshin mbyllur, se nuk do ndodhin, edhe një ditë burë ndodhen dhe në mënyrën më të bukur të mundshme. Disa njerëz të rinj hynë në jetën time, disa të tjerë që mendova që do jenë gjatë aty nuk janë, por me kalimin e kohës edhe të viteve ti nuk e quan më si një zhgënjim. Mendon që ai është një mësim. Edhe mendon që it's okay, koha vendos që ato njerëzit nuk duhet të jenë në jetën tënde. Është akoma më mirë mos të jenë. Janë më pak, po ti je më I qetë. Nga dita në ditë mëson të duash më shumë veten. Dhe nëse njerëzit e fillojnë lumturinë nga vetja, edhe vetëm, me sa më pak njerëz, gjithçka është edhe më e bukur. Të ka bërë që të reflektosh shumë me sa kuptoj ky vit. Edhe udhëtime të bukura, ca gjëra familjare të zgjidhura, puna e qetë, me ngritje, pak nga pak, po me ngritje. Kështu që duhet të thon faleminderit.